E falenderojmë për këto përgjigje, pa përgjigje që na dha dhe do të ftojmë në skenë dikë që falenderimin e ka Art. Falenderuesi! Faleminderit gjithve. Në rast të parë falenderoj gjithë tifozat kuqezi që në ndeshje me Italinë u futën në fushë për t'i parë rrobat e shtëpisë në Shqipëri. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderoj zotin Lulëzim Basha që del në miting për ta pasur Sali Berisha. Faleminderit. Faleminderoj zotin Edi Rama që sa fillovi dimri në Shqipëri, shkoj me unë grofë në Kuvajt. Faleminderit, Edi, faleminderit. Faleminderoj të gjithë ata që dolin me portretin e Enver Hoxhës duke në ru babën si a kalon nonën me barë. Faleminderit, faleminderit. Faleminderoj popullin e Lezhës që nisi edhe këtë vit kampionatin e notit në rrugë. Faleminderit. Faleminderoj atë kushurinin tim si nuk ma ka kthy akoma 400.000 lekshin si m'ka pas borxh. Se po t'ma kishte kthy do t'i kisha harxhu. Faleminderit, faleminderit. Dhe mbi të gjitha, faleminderoj gjigantin e Shqipërisë, zotin Art Ndoka, që shkon në kuvend, ose se do me bo opozit, ose se s'ka qa me bo. Faleminderit, Art, faleminderit. Faleminderit. Faleminderit, ju lupshin komët, mirë se keni ardhë, mishin anja pa me rakë se vijqin e kena therë vetë. Faleminderit, faleminderit. Rëve dhe kom dajat, faleminderit, faleminderit.